të gjithë anëtarët e LSI-së janë të ftuar të marrin pjesë në procesin e zgjedhjes së kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe delegatëve të Konventës Kombëtare. Të gjitha qendrat e votimit hapen ditën e diel, në datë 6 nëntor, prej orës 8 deri në orën 18. Lëvizja Socialiste për Integrim.